8.6% është norma indeksimit të pensioneve, cila sipas qeverisë reflekton inflacionin i cili ka prekur shtresën e pensionistëve në vend. Çfarë mendojnë pensionistët për këtë rritje? E morëm pensionin, erë me shtesën, si duhet nuk plotësohen me atë pension që kemi, po çfarë do bëjmë? Se dritat janë të larta, ujti gjithashtu. Kisë vogël shumë, s'është për neve. Po të paktën tishtë edhe i 5 vjeçë. Të kënaqur edhe nga shërbimi, edhe nga rritja. Nevoja nuk i plotëson, ne vetëm ilaçe që duam 150.000 lekë në muaj. Ti një qikë më shumë, më pakja. Hadë. Nga indeksimi i pensioneve do të përfitojnë të gjithë pensionistët. Sipas Astrid Hados, drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, ata janë shtresa më ekspozuar ndaj inflacionit. Efekti i rritjes së çmimeve të një grup mallrash që përgjithsisht konsumohen nga pensionistët kanë efekt të ndryshëm tek pensionistët krahasuar me popullatën. Niveli i indeksimit është diktuar nga efekti që kanë dhënë më së shumti çmimet e ushqimeve. Efekti kryesor duke qenë që në buxhetet familjare të pensionistëve rreth 50% e pensionit ose gjysmë e buxhetit familjar tyre shkojnë për të shpenzuar për ushqim. Sigurisht që edhe kjo kategori ka pasur ndikimin e vet në rritjen e indeksit çmimeve të konsumit. Për indeksimin e pensioneve për vitin 2023 janë darë 3.2 miliard lek, ndërkohë që efekti për vitin 2024 arrin në 12 miliard lek.